Të nderuar miq, ku jemi sërish në studiot e Për Ditë të Mbar, ku një prej pjesëve më të mira të këtij emisioni dhe që na pëlqen neve shumë është kur flasim për librat. Në veçanti kur flasim për librat e rinj, të cilët jo rrallë i promovojmë këtu në Për Ditë të Mbar. Edhe sot kemi një libër të ri i cili do të promovohet këtu, që ka një titull shumë interesant, Koncert në kohë dashurie. Ky libër është i shkrimtarit dhe botuesit Avdullah Zeneli, të cilin tashmë kemi në studio dhe ju urojmë mirëseardhje. Faleminderit shumë për ftesën, respekt i madh për librin, sidomos në këtë kohë të librit, panajiri i librit në Tiranë sapo përfundoi. Ky libër ishte atje, unë pa mundësi për të qenë atje, ja jam në studion i juaj. Faleminderit shumë, është një respekt, mirënjohje e madhe për punën edhe për librin që i kushton rëndësi ju. Është kënaqësi të kemi gjithmonë, duke marrë parasysh edhe krijimtarinë tuaj edhe të mëhershme, dhe gjithmonë është kënaqësi që librat tuaj t'i promovojmë këtu për shikuesit tanë, sepse përveç se nuk keni mundësi që t'i takoni lexuesit drejt për drejt, besoj që më shumë se në panajir do të ketë shikues dhe lexues nga ky emision. Po, patjetër, ju i keni dhënë hapësirë, domethënë vazhdimisht librit dhe tani unë kam një emocion sepse është fjala për një libër timen, gjë që unë më shumë jam në rolin e botuesit për promovimin e botimeve të autorëve tjerë, të një spektri të gjerë, domethënë të botimeve Buzuku, po ja që ju nuk më harroni, kjo ndodhe edhe në qershorin e vitit kaluar me rabini im, librin Paraprakt poezive, edhe tani ky libri i cili, më ta them drejtën, doli rastësisht, se nuk i kisha në plan, por në pamundësi për të shkuar në Tiranë, thash le shkoj një libër i imi, u mora me një autore, Entela Kasi, është kryetare penit pen qendrës në Shqipëri, dhe më thanë një poetesh, një shkrimtare një orë dhe ndërkombëtarisht, edhe është i shoqëroj të dy librat, mos jetë, më thanë, kemi një thallë Balkanopeni, kuptimin e shqiptarët të fjalës. Sakt. Koncert në kohë dashurie, një libër me poezi i shkruar në një qark kohor prej 68 ditësh. Por ky 68 duket se ka një simbolik interesante me jetën tuaj, por edhe me fatin e Kosovës. A mund ta ndani bashkë me neve dhe shikuesit tanë këtë simbolikën e 68-shit? Po, edhe janë 68 poezi. Në rastisi 68-a, kur unë isha normalist në atë botë, kur filluan ato ngjarjet, ajo vitgjysimi, ndërgjegjësimi kombëtar, edhe natyrisht ajo ndikoi shumë që të orientohet kush andej kush në përmbledhje të ndryshme. Unë përkas gjeneratës, domethënë do ta them edhe me mburrje, ndoshta gjeneratës ku ka dhënë një biznesmen sikur Beset Bacolli, për shembull, e kisha gjeneratës. Nuk e kam pas klas, po kem gjeneratë. Unë para një ai para dy. Jakub Krasniqin, shok klase, shok bile dhe shok banke një kohë. Edhe nga ajo kohë, domethënë, filluan ato idetë, ato nxizja e orientimit më vonshëm, mu them drejtën, këto dy personalitete më lanë librin që s'kan bërë keq. Njëri mori biznesin, tjetri mori patriotizmin, burgjet, rezistencën, deri ju dietës. Për momentin ajo është në Hagë, i kam botuar libër edhe derisa është në Hagë, domethënë para një 4-5 muajsh. Flas gati çdo javë me Jakubin. Edhe natyrisht, edhe ajo është një formë e rezistencës. Për të lidhur me 68-ën, domethënë ishte ai brez i cili e përjetoj mirat, e përjetoj edhe ma vonë, ajo eskaloj me ndryshimet e mëdha që ndodhen jo me 74-ën, jo me problemet e 81-shin, por 68 që rastisë edhe me moshën time, kur u shkrua, natyrisht nuk mungojnë frymëzimet, ai akumulimi që ndodh tek njeriu, të personalitetit, të ndërgjegjja, të ndërtia e brendshme, po ngadalë ato marrin në një formë ku duhet zbrazet, sikur natyra rret që grumbullon rret e murme, dhe dikur ose lëshojnë breshër, ose lëshojnë shi, ose borë. Në këtë rastisi me poezit, edhe unë kam një shprehi që pas diteve rri shumë në një kafe Monaco quhet,
Edhe aty gjeni farë lloj frymëzimi pas punëve të shumta, pas detyrimeve të shumta që kam, pa gjëmësisë të madhe, sepse unë zakonisht e kam stilin e Balzakut, deri në mëngjes punoj. Kemi prish punë sot që të kemi zgjuar herën? Jo, po nga njëherë duhet ai rituali duhet shprishur nga njëherë dhe kjo shkon në favor edhe të kësaj, po jo, mjaftojnë. Tash mosha 68 vjeçare atëherë kur përfundoi librin, se tash pothuajse jam 70 një 2-3 muaj. Edhe domethënë lidhej edhe me moshën, po lidhej edhe me qartë 8 ditëshin që ishte i pashkëputshëm. Në bile kur i sistemova poezit, ndodhi për 4-5 orë që duhet ta përgatisja librin. Kronologjikisht mungonin 2 data, 20 nëntori dhe 25 nëntori, edhe duhej të shkoj në Facebook, t'i shkarkoj, sepse kisha harruar t'i shkarkoj në kompjuter. Edhe ja, nga njëherë ja shehari njeriu edhe arkivimit në Facebook. Rrjetet sociale po bëjnë punë të mirë. Dhe më thonë, ke një lexueshmëri që botimi fizik ta pamundson të kerë për këtë botën, ke miq në të gjitha kontinentet, adhurues të poezisë që jenë në kontakt, i lexojnë edhe të lexojnë. Është gjë e mirë. Tani te titulli, kisha dilema, të them drejtë, më shkonte shumë koncert në kohë pandemie, por ky përfundoi librin ja 2-3 muaj para pandemisë, kështu që nuk doja ta abuzoj, edhe pse është konsumuar mjaft titulli pandemisë, por shkonte bukur, domethënë koncert në kohë pandemie. Por me qenë se ishte hipokrizi, sepse libri që kryer ja 2 muaj e 3 para pandemisë, kështu që në fakt është një lidhëm. Këtë libri është një lidhëm për dashurinë. Sepse dashuria ka dimensione të shumta, unë jam dalë tek disa dimensione, po faktikisht çdo poezi është një lloj thermia të një mozaiku të rëndësishëm. Çdo poezi e fillon me dashur, domethënë i drejtohet asaj, edhe libri kushtohet asaj. Kush është ajo? Asaj përjetësisht është dedikimi i librit. Atë që do. Natyrisht, prototipi parë kryesor është bashkëshortja, edhe pse në një periudhë 20 vjeçare të martesës nga njëherë ka ngritje rënje, ka mospajtime, ka ftohje të raporteve, po jeta është e tillë. Sepse është shumë e çuditshme, nuk e di sa keni përvojë, inshallah se keni atë përvojën që do ta që ka dikush, që diçka nuk shkon mirë për shembull. Dhe kjo është një lidhëm për të rrahur probleme, por e fundit, domethënë, se ajo vazhdimisht ne themi e fillimit, po them e fundit është letërsi. Të gjitha janë elementet dorës dytë, për shembull, është bashkëshortja, është e dashura, është nëna, është femra si e bukur, është një diçka që e don, atë ose shumë çka, domethënë. Përfshihet, por këtu në këtë rast është pak më konkrete. Dan Ibrahimi në shkrimin e tij, në komentin e tij për këtë libër në poezitë tuaj, ndër të tjera thotë, është libër që sjell organizim të ri në poezinë tonë. Më pëlqen kjo. Nuk mund ta përjashtoj faktin që bën krenar që ka një, dhe në fakt edhe Dani, po edhe Anila Gjekaliu që është shumë e përkushtuar si poete dhe përkthyese nga frëngjishtja, kanë kap disa detaje që ndoshta unë si autor dhe mund të jem subjektiv, ndoshta nuk kam menduar që ka dhe atë dimensionat për masë, domethënë poezia, por shtyri kritik i vren këto, i sheh, domethënë, edhe më bëhet qefi që kanë kap disa momente që ndoshta edhe unë si autor edhe s'm takon t'i them. Ndërkaq Anila, mes të tjerësh, ka veçuar edhe dialogun e vazhdueshëm me ti, me atë që e keni në poezinë tuaj, në heroinën e poezisë suaj. Si është ky dialog përmes tingujve? Me qenë se unë e thashë edhe më herët kam qenë normalist, ne jemi përgatit për të bërë mësues, domethënë. Mësues do thotë di shkëndosh,
kem pas një instrument, detyrimisht mandolinën 5 vjetë të dashtë ta kemi me vete në orët e muzikës në normale. Edhe kriju një marrëdhënie me muzikën në atë kohë dhe me artet figurative, me gjitha, domethënë, lëndët, sepse duhet jesh i përgjithshëm, i gjithanshëm, në mënyrë që t'ua përcjellësh atë ngacmimin tek të ri, tek fëmija që vjen, domethënë, tabla rasa në klasën e parë pa ditë shkrimlexim. Atë botë se tani shkon në shkrimlexim, tash vin në klasën e parë. Gatshëm. Me i din gjitha programet, domethënë ka ndruar situata, nuk është më ajo vedia që ka qenë atëherë. Edhe nga që ne ndjej poezinë edhe si tingull, edhe si muzikë, edhe si adhurohet shumë i muzikës serioze, domethënë jam adhurues shumë i madh. Edhe nuk lë si thuhet koncert në janarit të Vienës pa e përcjellë, domethënë ajo është një kënaqësi e madhe. Edhe ky lloj është një lloj koncerti me format poetike, edhe kjo tia më shërbente shumë herë sikur notat kur theksohen disa herë, domethënë ti, edhe krijohet, domethënë ai ritmi. Edhe shpesh herë unë lozja edhe me ritmin, jep nga një herë shpejtësi, vuroll, nga një herë qetësohem, nga një herë sipas momenteve domethënë që ka ardhur frymëzimi. Dhe koncerti i Abdullah Zanelit fillon me një adagio. Po natyrisht, ajo ishte, i detyrohem shumë kësaj poezie, sepse kjo ishte shkas që të vazhdojmë, domethënë se u prit mirë, edhe vazhdova edhe të nesërmen, edhe pas një dite, arrita te 68, ma batutje nuk gëzova, sepse ishte pafundësi pastaj. Sigurisht. Lidhej simbolika shumë mirë dhe natyrisht vinin probleme tjera, shkrime tjera, unë po them, unë e vjedh kohën për vete kur shkruaj, e vjedh kohën. Jam shumë i sinqert që po them, e vjedh kohën sepse mu marrin shumë kohë mua tekstet tjera, ja po e shihni këto butimet e fundit që kanë ardhur, kam një dyzin, mos them 30 tituj në përduar që presin dritën e botimit, por domethënë se cili libër ka fatin e vetë dhe këtë herë isha pak subjektiv, duhej një koncert. Duhej një koncert. Duhej një koncert, po edhe në koncert duhej një dirigjent i mirë, në këtë rast rolin e dirigentit ati që në farë mënyrë e menaxhon situatën ishin miqtë e mi që në farë mënyrë edhe më nxitën që ta bëj si libër dhe ta kem në Tiranë. Nuk isha atje, po mjafton që ishte i libri im dhe komunikonte me adhuruesit. Do donim që një pjesë të koncertit ta dëgjonim këtu në studio. Do të shkëpusësh një pjesë? Faleminderit, po do të përpiqem kështu ta lexoj jo si aktor të shquar, po si e kam ndjerë. E dashur, një koncert për ty në vend të një tufe lulesh, sot dit e hënëza ime, një pjesë vetëm për ty, orkestra e vagjeve të shoqëroj, ti je njëshi, ku do që të jesh, si atëherë kur shëtisnim Champs-Élysées, Majnës, Rajnës, Ronës, po ndërmjet gjëllinte Llapi, Drini, Shkumbini, në Shëngjin ndaluam pak dit, si në Radanecin e 9/9, ky koncert për ty ka një kuptim tjetër, ka pak brym, pak ves, pak delikates, tek ti gjithmonë kam dashur vetëm femëroren, urtin e gjejmë gjithandej në libra, në rafte, në rjete, mjafton sot makina kërkimit, një sigël, sa një gogël, gjë e vogël, po ti më je vetmja denjë për një koncert, orkestër, të jem vetëm unë, vetëm, të mos në tralisin tinguj të tjerë, të mos gërryejnë në përshafimin ton violinat, të mos në hutojnë trombet, flautat, boria, borizan të më kesh vetëm mua, që kiq të jetë një të dua nga goja jote, zilet në të rrallë si dëshmi që në rrethojnë engjëjt, më mjafton vetëm kjo e dashur, vetëm kjo, koncerti për ty merr formë, vetëm kur t'je prima, luaja lojën e dashurisë deri në fund,
po fundi kur nuk vjen. Gjithë një shpresa I paraprin fundit, si ky koncert fjalësh për ty. Mos u avërveshin tingujve të basit, vargjeve furnebre për ty nuk shkruaj. Ti je ajo e Champs-Élysées, e Senës, e Vjosës, e Tiberit, perandor koncerti për ty do të bëhem, pastaj le të bjerë Roma, Konstantinopoja, Troja, që vetëm koncert për Helenën, nga një I verbërs, pas fjalëve, pas përjetësisë, gjithë një në kërkim të dashurisë, hëna ime, Helena ime, dashuria ime pa kënduar, një koncert për ty, vetëm për ty, me notat që vetëm ti I di, I do, janë 8, moj, 8, 8, 8, unë, ti dhe 6 fëmijët e tu të mi. Kjo ishte. Besoj kjo ishte një dedikim direkt? Ka të ngjarë. Dhe mirë. Kush ka qenë I pari apo e para që e ka lexuar këtë poezi që sapo na lexove? Përveç jush. Kjo në momentin kur është shkruar e ka dhe datën këtu. Koncerti. Në 16 dhjetor 2019. Dhe më thanë, është hedhë me një herë në Facebook dhe lexuesit e parë faktikisht janë nga një shtrije pak me gjerë. Kështu që ndoshta do t'ishte mirë në të ardhmen, po flas tash jashtë librit, është një specifik, një marrëdhënie që krijohet në Facebook si rrjet social që ja na shkalojmë ato pëlqimet nga një herë apo komentet, po janë shumë të rëndësishme ato komente. Është gabim që nuk I evidentojmë, që nuk I shkarkojmë, që nuk I lëmë, sepse ato pas një kohë tregojnë diçka. Ka një herë dhe ju dini Facebooku I rikujton datat, për shembull para 1 viti, 2 vite, 3 vite, atë ditë edhe kur ta rikujton një diçka që ke postuar, habitesh si merr tjetër domethënie merr pas një kohë gjatë, si puna e verës, që pas një kohë gjatë ka shije më të mirë, domethënë. Dhe në këtë sens, domethënë, lexuesit kanë qenë dhe mbështetësit kanë qenë nga jashtë kufive, jo vetëm ato të rrethit ngushtë kam, se natyrisht lexuesit ose miqtë e mi që rrim çdo ditë me ta janë lexuesit e parë, por shpesh ndodh që lexuesit jetë edhe në New York, por kam një mik shumë të mirë, këtë Roland Jozen, që është një romancier, një poet par excellence I jashtëzakonshëm. Bilajnë librin Rabinin shkoi edhe parathënin, po këtë herë ishte e ngutshme, sepse sikur do të më thoshte doja ta shkruaj edhe për këtë. Kam edhe një libër tjetër, unë faktikisht kam edhe 5-6 libra në dërshkrim, po nuk ngutem t'i botoj, sepse ju thash edhe më herët, parsore është botimi I librave tjerë, ndjekja e trendeve të botimeve, jam në garë, çmimin Goncourt e kam marrë drejtën e botimit, që u dha me 3 nëntor, domethënë nuk komunikua. Faktikisht 8 vitet e fundit të gjithë çmimet Goncourt I kam marrë Buzuku. Jam garë edhe për çmimin Nobel, si vjetëm, të shohim se për kë po përcaktohet agjentja e këtij Nobelit. Dhe kjo Sigurisht ne ju urojmë shumë suksese, por gjithsesi do donim që të dim se ku mund ta gjejmë librin gjithë neve, nëse unë tash e kam, po gjithë ata që janë duke na ndjek edhe janë të interesuar që të marrin pjesë në këtë koncert. Janë në libraritë e Prishtinës, sidomos në libraritë Buzuku, janë 3 qendra që janë këtu në qytet, por edhe në librarinë Artini, një sasi ka shkuar edhe në Tiranë gjatë kohës panajirit edhe do shpërndahet në libraritë e Tiranës, por ka mundësi edhe në formë digjitale të merret nga gjithë bota, sepse tash kjo mundësi është e mirë. Keni munduar që të jepni një shans që të jenë pjesë e këtij koncerti edhe lexuesi jo shqipfolës? Do duhej, por për këtë është një segment tjetër, nuk do doja ta orientojmë bisedën. Po me qenë se kemi edhe përfaqësi diplomatike në shumë vende të botës, ato do duhej ta kryejnë një mision edhe ta përhapnin kulturën. Jetë këtij librit, s'po nalet konkretisht tek rasti I momentit,
Por për letërsinë shqipe kemi emra, kemi vepra, qoftë prozës, poezisë, që do duhej të shpaloseshin botës dhe kjo le të jetë si një mesazh që mendohet edhe në këtë drejtim pak më seriozisht. Zoti Abdullah, ishte shumë kënaqësi që ju kisha sot në studio, jemi krejt minutat e fundit të emisionit edhe është koha me u përshëndet, gjithsesi po besoj që gjithë atyre lexuesve, gjithë atyre shikuesve që na kanë përcjell, t'ju kemi dhënë një ide të mirë se çfarë të lexojnë gjatë muajit nëntor apo edhe dhjetor, apo të bëjnë edhe një dhuratë mirë për miqtë e tyre, për familjarët e tyre, për festat e fundvitit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi vërtet edhe kam parasysh ndihmesën tuaj të vetë të televizionit 21 që jep këto mundësi, domethënë që edhe librat t'i ofrohen shikuesve. Faleminderit shumë.